shtim. Është një çudi, vërtet. Është rritur në kalimin e viteve, është rritur numri i pacientëve, numri i çifteve që kanë ulje të hapësirës për të pasur një fëmijë. Okay. Ku midis tjerëve është edhe mashkulli. Statistikat janë çik tronditse në fakt. Dhe në Organizatën Botërore të Shëndetit është hedhur shenja alarmi, ç'do të bëhet? Ç'do të bëhet me të ardhmen e njerëzimit? Se po shkojmë me shpejtësi drejt. Çfarë do bëhet deri në këtë pikë kanë ardhur për? Po jam, domethënë. Qartë për qartë, po mirë. Studiosit e kësaj. Po, po. Pra nëse më përpara, para shumë vitesh ishte gati 12% meshkujt që kanë probleme, tash i ka shkuar, domethënë çiftet në përgjithësi kanë probleme, tash i shritur çmimi, i shritur përqindja. Po. E rasteve çifteve që nuk kanë mundësi me bë fëmijë, ëh. Pavarësisht teknikën ndihmësit kanë ndihmuar shumë në këtë drejtim. Po çfarë ka ndryshuar doktor për gjatë këtyre viteve tek burrat? Pra, kush janë shkaqet tek burrat, ëh? Po. Sigurisht shkaqet janë të njohura dhe shumë të panjohura. Ne themi që kemi gati 50% të rasteve që kanë probleme infertiliteti me shkak të panjohur. Nuk e gjim dot, nuk e arrim dot. Por megjithatë shkencëtarët thonë që ka një problem. Ngrotja e ambientit, domethënë e efektit serë, që thua, ndotja e ambientit me elementet toksike që ka në ambient, bëjnë shkak për uljen e aftësisë, dhe uljen e numrit spermatozoideve dhe uljen cilësisë së spermatozoideve për të pasur një aftësi riprodhuese. Pra, në rastin konkret në themi që qelizat spermatozoide që janë qelize me rritje të shpejtë, janë shumë të prekshme nga efektet ambiental. Dhe pra, në këtë ndotje që thuhet që ka rruzulli toksor, mund të bëjnë shkak apo bëhet shkak për uljen e cilësisë së spermatozoideve për uljen e aftësisë për fekondim. Pra e parë fare është ky efekt i serë. Pra kemi një efekt serë. Një efekt serë. Një moment tjetër është mënyra jetes. Gjithmonë më shumë përshofim përdorimin e lëndëve toksike duke filluar që nga kanabisi, drogat e ndryshme, dhe sigurisht cigaria, dhe sidomos duhampirja. Okay.